Skënderbeu ka prezantuar sot futbollistin Melos Bajramin. Qendrëmbrojtësi 18-vjeçari I ekipit të Ballkanit në kampionatin kosovar ka ndërprer bashkëpunimin me kosovarët e drejtuar nga korçari Bledi Shkëmbi, ndërsa do të jetë prurja më e re e ekipit të Skënderbeut. Për mediat në Kosovë, talenti ka konfirmuar kalimin e Superligës shqiptare, teksa e ardhmja e djaloshit të talentuar tani do të jetë në Shqipëri. Bajrami ka qenë pjesë edhe e moshave të Paderborn në Gjermani. Pas Guros dhe Sadriut, Skënderbeu pritet edhe dy lojtarë të tjerë për të përforcuar organikën. Me këta tre lojtarë, duket se është mbylluar edhe merkato e dimrit për korçaret e trajnerit Julian Apmataj.